Sa mirë. Me që u pajtuam. A pajtuam edhe për një gjë tjetër? Edhe, a ju pajtuam edhe një sanë, që nuk kemi qash në ajetë, so që me besu që e kemi votu një qeveri që ka me pas cele kolepqen. Nuk kemi, a? Po mbëlqen në shamull kjo të rejtë atë. Po, qëllimi jam ka qenë pi nivellit 100 korupcioni me zbrit në vetë. Edhe unë jam i ljumëtër. Ka 7 më të venin në vitë. Po. Me ra ka qenë. Qështë po vjenë. Po, qashtë pa. A kjo për i notë të thëtë jenë zelë. Nëse zdel zelë, ti si e i mirë. Po, sa ta e më të rejtë. Pa i notë. Pa, është kështu i ke bada prejshmërit? Jo, më nësë këmë bada asë një prejshmërit. E, pse prejshmërit e mija po më realizohen se bashkë ka përbën kam prejtë që jo me bo. Që asë më realizohen një në të këtëne që pi ju dalin numër në dalasht është. Po që kam ju bojë, qëtë dhe tyre keni? A bosh aty atë ka dalë prejshmërit? Jo. Jo? Për si do mos prejshmërit të antikorupcion ku menu që për i me është një klasë idealiste politike, po nuk për delë qartë. Prit e vetingon. Jo është, vetingu shiko, ta është se ma përmane vetingu. Vetingu që opinioni i Komisionit Venecis është që ashtu zba mu bo.